Edhe në qytetin e Gjakovës, qytetarët e kanë pritur kryesisht nëpër familje festën e ndrimit të moteve. Shumë familje janë gëzuar me ardhjen e familjarëve nga diaspora, ndërsa edhe aty nuk kanë munguar fishek zjarret dhe lutjet për punësim dhe shëndet. Qytetarët e komunës së Gjakovës ndrimin e moteve kanë pritur në ambientet e tyre familjare, ndërsa ardhja e mbërgjimtarëve të shumtë nga diaspora veçsa ka begatuar natën më të harrishme të vitit. Ata urojnë që 2022-ta të jetë pa pandemi dhe të ketë zhvillim ekonomik të vendit. Viti i ardhshëm në radhë pa inshallah që kjo pandemi zhduket, që të jemi edhe më të lirë, që të mujmë vizitu vendin tonë kur dojmë, edhe gjendjen inshallah, po gjendja ekonomike po përmirësohet në vendin tonë, se për vende tjera është më mirë, po këtu inshallah do Zoti edhe po ecim përpara. Do marrë dhe normal këtë vit ta pastunë vitin 2022 me familjen. Besoj viti 2022 do të jetë viti më i mirë. Më vaj, që shtu që të kemi sukses me punë, të hapet ekonomia, puna, shoqërinia mos ta lë Kosovën e lirë. Që në trenë Kosovë të zhvillohet ekonomia. Qytetarët të shumët që kishin dalë për të pritur vitin e ri në tregun festiv, po shpresojnë që 2022-ta të jetë viti mbar, viti punës dhe i mirëqenjes, sidomos për të rinjt. Inshallah kjo viti ri me të mira për krejt shqiptarët, të jetë një viti mbar, presim të ketë pozitiv më shumë, ketë dashuri, harmoni. Pres shumë të mira, sepse kina posë tu llogarit pe 2020-shit edhe 2021-shit ju nkon ja dy vite shumë të forta të këqija për popullin shqiptar, po edhe mban botën, pra se gjitha të mira për gjithë. Ndërkohë që akrepat e orës shënuan orën 24 nga tregu festiv i improvizuar në qendër të qytetit, u lëshuan fishek zjarret duke ndezur atmosferën me rast në ndrimit të moteve. Si pas raporteve të policisë, në ata mbrëmshme në Gjakov, ka kaluar e qetë dhe pa asnjë incident. Edhe në komunat tjera të Dugagjinit, si në Pejt, Deçan dhe Junik, është festuar kryesisht në prambientet familjare.